Po, Prishtina shumë e gjallë sot, Ilir, por që fatkeqësisht edhe pse një numër i madh i qytetarëve, të cilët normalisht ndoshta nuk kanë pasur mundësi që të vinë të festojnë në qytetin shqiptar andej kufirit, po, normalisht që kanë zgjedhur kryeqytetin e Kosovës, por që duhet të themi që janë zhgënyer pak sa Ilir, sepse komuna e Prishtinës këtë vit, duke pasur parasysh se kreu i saj për parim Rama ndodhet në Shqipëri, për të festuar këtë ditë. Ndërkohë që këtu në Prishtinë nuk është se ka pas ndonjë organizim. Edhe pse, siç po e shihni edhe nga këtu pamje mbrapa meje, qyteti është mbuluar me flamoj të Shqipërisë, Kosovës, ka shumë qytetarë që të gjithë mbajnë shenja të ndryshme kombëtare, veshje, fëmijët, të rriturit gjithë, po në anën tjetër gjithçka ka ngelë në dorën e tyre, pra në mënyrë individuale se cili po mundohet që ta shënoj këtë ditë të rëndësishme, ose po them këto festa të rëndësishme, sepse për Kosovën 28 nëntori nuk paraqet vetëm ditën e flamurit, por në vetën ngërthen edhe festat e tjera, siç është ditëlindja e komandantit legjendar, dalja publike e UÇK-s. Ndërkohë që nuk mund ta themi se pak a shumë njëjtë ka qenë edhe vende të tjera, duhet ta kemi parasysh se pothuajse në të gjitha qytetet e Kosovës ka pas fest në mënyrën e tyre siç e kanë organizuar, por ndoshta më koncentruar pak a shumë ka qenë Skënderaj dhe Prekazi e Llaushi, pra vendet ku përveç po them që shënojnë ditën e flamurit, normalisht kanë edhe 28 nëntorin e kanë edhe datë historike edhe për çështje edhe ngjarjet e tjera. Ka pas homazhe në Prekaz vazhdimisht që nga mëngjesi, pra ku fillimisht delegacioni shtetor i ka prirë kreu i parlamentit Zoti Konjufca, duke pas parasysh edhe zonja Asmani edhe Zoti Kurti nuk ndodhesh në Kosovë derisa Zoti Kurti ndodhej në Vlorë për të festuar bashkë me homologun e tij Zotin Rama. Zonja Asmani ishte duke u kthyer nga një vizitë në Amerikën Latine, ndërkohë që tash pas dite që të dy kanë paralajmëruar se do të ketë homazhe në Prekaz, ndërkohë që në Llaush është zbuluar edhe një monument që i takon ditës kur në advent në varrimin e mësuesit Halit Geci ishin tre ushtarë të UÇK-s që në atë kohë publikisht shpallën, po them, ushtrinë çlimtare të Kosovës. Ndërkohë, normalisht edhe në vende tjera Ilir ka pas festime, ajo çfarë do doja ta potencoja është se këtë herë, pra është hera e parë, ndoshta mund të them lirisht në historinë e re e vjetër të Kosovës që edhe në komunat veriore që tashme disa vjet, pra siç e dim, udhëhiqen nga kryetarë shqiptar, këtë herë nuk është se kanë pasur mundësi ndoshta të organizojnë kush e di çfarë feste, duke pasur parasysh ajo pjesë është e banuar kryesisht me serb, por që kuvendet komunale në disa prej komunave të veriut kanë pasur pra mbledhje ceremoniale, po them me rastin e 28 nëntorit, gjë që nuk është se e kemi parë në vitet e mërshme. Ndërkohë që siç po them, ndërkohë në Prishtinë kemi numër të madh qytetarëve që kanë ardhur nga vendet e ndryshme të Kosovës, që ndoshta nuk kanë pas mundësi që të shkojnë qoftë në Prekaze apo edhe në Shqipëri, dhe po mundohen që në mënyrën e tyre ta festojnë dhe ta shënojnë këtë ditë të rëndësishme për gjithë shqiptarët.